Përket Agim Veliut. Po. Sigurisht që domethonë, ai ka qenë një faktor, ka qenë 20 vjet kryetar i LDK-s në Podujevë dhe kurrë s'ka mujtë me ia fitu zgjedhjet. Derisa kanë hjek. Mirë, domethonë, kjo tregon një diçka, një kthim ka e mbara, pse ja kanë bo ofertën. Po, si duket, me vetë faktin që ai s'e ka pranu, diçka s'u konë në rregull aty. Ja ja kanë afru një numër atje zhle, ja diçka tjetër ka qenë pyetje se nëse kishin me trajtu në mënyrë dinjitoze, sigurisht që... Kish pranu. Kish pranu. Por, po thotë që u bashku e djatha. Unë mendoj që nëse nuk e është afru, për shembull, Adem Salihajt edhe Muhamed Muharrem Sfarqës, shembull Muharrem Sfarqës, një kandidatur për deputet nga ona e LDK-s, nuk mundet me thonë që LDK i ka tubu të gjithë ata aktivistët që kanë dashtë me thonë. Ose Fatmir Rexhepi që vjen. Ose edhe Fatmir Rexhepi që, shiko, Fatmir Rexhepi është i vetmi ministër deri tash që për shkaqe principiele ka dhonë dorëheqje, pa pas pikën e përgjegjësisë, po vetëm për shkaqe që ka pas një pozitë, po. Ministri Punëve të Brendshme dhe janë vra dy njerëz nga policia e UNMIK-ut, ai ka dhonë dorëheqje. Kështu që ajo ish dashtë mu kreditu edhe prej opinionit publik, po edhe prej partisë tina. Edhe me u vlerësu. Po, mu vlerësu. Kështu që ajo ka mbet, domethonë, gjithë ta njerëz, në ndërkohë, unë shoh, me thonë tepër, po në listën e LDK-së shumë rrugaç shoh. E ke lexu dhjetëshen e parë, profesor, që doli para pak minutash? Këtë listë jo, po e kam lexu listën e herën e kalume. Edhe Ju e konsideroni listë rrugaçësh? Jo, s'po tham listë rrugaçësh, po thash që ka pas, po. ka pas aty shumë rrugaç në... Mirë, Hykmete Bajrami, Hykmete Bajrami... Në atë listë, në po. ndërkohë që kanë mungu emna dinjitoz të kësaj partie të cilët akoma nuk janë për mu pensionu. Mirë, zonja Hykmete Bajrami para pak minutash e paska bo një reagim, duke thënë që e mora vesh jam e 12-ta në listë dhe jam më mrapa se ata të cilët sot janë ma përpara se unë në listë që e kanë luftuar LDK-në. Mirë, kështu, veç para se po du gjithsesi me diskutu për këtë pjesë. Një minut, Armendi, veç një minut, Armend, se po merr shumë kohë. Veç një diçka më bone mend, se Besniku po duket sikur me ardhë prej mitingut të Lidhjes Demokratike me entuziazëm. Tingëllon ashtu në rregull. Po qashtu po tingëllon. Jo, jo, nëse besoj. Unë e flas gjithë drejtën. Normal është Unë e flas drejtën edhe i kam po në fushatë. Po mirë është, nuk është me ka, mos e mbroj, mos e tento me mbrojt veten se nuk ka kurrgjë të keqe edhe me Jo, kjo është, kjo është. Që për shembull ky u ardh prej mitingut të PDK-s. Po, po të ishe ti në listë të PDK-s, Ti po flet si i frustruar po, me rastin e ti po vresh që je i jo, jo, frustruar prej partisë tonë, që s'e kam pranu zotri Limën mrena, je i frustruar, po na nuk i kemi fajet edhe prova, pse s'e kanë marrë Fatmir Limën. Unë Nora e pasuroj listën. Jo, jo. Unë jam okay. Kemi gabu boll me marr, po s'e morën.